Jam fermer. Kam 20 krerë lopë. Tani, këto panele që kanë vendosur ky bashkiak që kemi ne, që ai si emër nuk do zenë, se është turp ta zem si emër atë lloj njeriu, se nuk i përshtatet një njerëzimi normal. E, normal nuk i përshtatet ai, se ka ca virtyte që nuk i takojnë një burri. Problemi E, keni? ne kemi problem në qoftë se ziren kullotat e këtij fshati, neve pastaj edhe këto 10 familje që merremi me, që jemi fermer, ne këto 10 familje të ngarkojmë dhe të shkojmë, se këtu nuk rrihet me. Një. Me këtë bashkiak që kemi ne aty, që më po dëgjojmë televizorin, që ti jesh fermer, të kesh 20 krerë lop, edhe të marrin edhe të dënojmë neve si partijak, se jam demokrat unë, edhe nuk më ka dalë emri me 20 krerë lop, të më dalë emri për përfituar subvencionin, kjo qeveri i bën këto, që unë tani nuk më ka dalë emri dhe sot e kësaj dite, kush ka patur një lop, dy lop, tre lop, i kanë mbledhur, kanë bërë kope, i kanë bërë 10 që të përfitonin subvencionin dhe i kanë marrë lekët, kurse unë sot e kësaj dite nuk marr leka. Pse? Jam i djathtë. Unë i djathtë jam, gjakun e kam blu, makinën blu, nuk ndryshoj sa të jem gjallë në këtë sipërfaqe të tokës. Dakor? Këtë problem që keni ardhur juve, për neve është shumë i madh. Do thoni përse? Se neve kemi bakti shumë. Nuk kemi ku t'i shpjem. Beharit i shpjem në Gramos, dimri tani i shpjem këtë poshtë. Unë kam nga 20 lop i mbaj këtu. Nuk i shpjem lart, se i kam për qumësht. Tani, po u ben ato, ku do vem neve? Na thoni juve, ku do vem neve? Të shesim neve ato, të shitemi edhe vetë, e pastaj ku do vem? Kështu, në rregull. Çështjen e kullotave, ato ara atje i kemi të ndara, me ra quhen, i kemi të ndara, duan të na i marrin. T'i bëjnë diellore. Panele. Panele. Kemi dhe një pila quhet që mban tërë fshatin me kullot. Duan na i marrin, t'i bëjnë panele. Kur Pilasin e kanë bërë me florikta. Sa ju dëmton në qoftë se ato bëhen panele? Po u bën panele, këtu janë 3000, 4000 kokë bakti. 500, 600 kokë dhem. Ashtu lop. Ku do vej kjo kullot? Neve si fshat blejmë gramozin të tërë me kullot. Mirë beharin e zgjidhim, po dimë ku do vem. Ja këto po na bën kështu. Prandaj u lutemi shumë, u lutemi shumë. Merrni çfarë keni në dorë, masa gjëra, të mos na i marrin. Pse pa protestojmë neve sot? Unë si person kam 300 krerë aty. Jam taksa paguas i rregullt i shtetit, për çdo gjë. Beharit paguaj 2 milion lek malin. Tashi, këto 5-6 muaj që dimrit, ku t'i shpiun baktit? Ja, ajo është kullot e fshatit. Ku t'i shpiun, ku t'i çoj? Ka kullot tjetër? Kaq kam për të thënë. Ku t'i çoj? Vetëm për t'i shes. Ti me atë ndërkohë Kaq. me të ardhurat, nga ato nxjerr të ardhurat nga familjen. Ky fshat po proteston sepse po u ngritën panelet në këtë fshat, ky fshat ka mbaruar, ose do zhbehet fare, do ikin, siç kanë ikur, po megjithatë ne jemi një fshat që nuk kemi, do më thënë, emigracion të ashtu, shumica janë këtu, jetojnë me djersë, me bujqësi, me blektori, që ashtu, tani, kur është ndarë toka me ligjin 7501, është mbledhur si fshat, një pjesë të tokave i ka lënë për kullot, sepse ishte, do me thënë, mënyra e jetesës. Tani, edhe një tokë që është ndarë këtu me ligjin 7501, për shembull një pjesë kanë marrë aty, pemtore, një pjesë kanë marrë ande, një pjesë kanë marrë këte. Tani ata, gjoja sikur e kanë hequr nga ato. Megjithëse ky fshat nuk i ka marrë, është një fshat që është pa hipotekë, pa asnjë gjë. Do të thënë, neve na bëjnë ç'të duan, sepse ne edhe në gjyq nuk e mbrojmë dot as tokën, as shtëpinë, si kemi të hidhura. Që ashtu. Tani, këtu e kemi ngritur, do me thënë, që nga që nga të, jo, tani këtu tre çereku i baktive, do me thënë, ikën në mal ble. Do me thënë, kanë çik kapital, ata vën blen kullot. Ndërsa një pjesë që janë fukare, s'kan lek, do me thënë, të mbajnë fëmijët e tyre, ata i mbajnë këtu, do me thënë që ashtu. Tani, po u zu dhe kjo, ata njerëz janë të mbaruar. Janë të varrosur. Shumë mirë. Ka diskutuar bashkia dhe tjerë. Ne jemi si fshat mbaruar, neve t'i marrim, t'i shesim, edhe fëmijët t'i nisim, edhe vetë t'i ikim, edhe të mbarojmë. Po unë kam lopë, kam 20 lopë kam. I vllai ka. Bujqësi, blegtori janë të lidhura me njëra tjetrën. Vëllezërit tim kanë, me kope janë. Tani ku i kullosni nëse ju marrin? As, as në një lloj mënyre. As në një lloj mënyre s'kemi ku vejmë. Vetëm t'i marrim t'i shesim e t'i themi Ramës, udhë e mbarë, edhe për këtë fshat. Ja dhe ky ka. Së bashku me Fidelin, si deputet i qarkut të Korçës, kemi erdhur sot në mbështetje të protestës së këtyre banorëve, të cilët sot ngrejnë me të drejtë një shqetësim shumë të madh uh, për ta. Janë banorë të një komuniteti të cilët merren kryesisht me bujqësi dhe me blektori dhe gjithë jetën e tyre ja u kanë përkushtuar pikërisht bujqësisë edhe blektorisë. Sot ndodhen në një moment të vështirë, sepse Bashkia e Kolonjës ka vendosur që 3.5 hektar të kullotave që ata përdorin, ta t'ia japë privatit për të shfrytëzuar për panele fotovoltaike. Sot i bëj një thirrje Bashkisë së Kolonjës të marrë masat në mënyrë urgjente për të ardhur dhe për të bashkëbiseduar me këta banorë, për të ulur dhe për t'i dëgjuar ata dhe problematikat e për të dëgjuar ata dhe problematikat e tyre, për arsye sepse ata gjithë jetën e tyre e kanë ndërtuar, e kanë të lidhur me bujqësinë dhe blektorinë, dhe nëse në këto momente uh, ju merren këto toka, Këto kullota ata nuk kanë se ku t'i çojnë bagëtitë e tyre dhe nuk kanë me se të uh, ushqehen dhe të mbajnë familjet e tyre. Çka do të thotë që në një moment të tillë dhe shumë të vështirë ata do të gjejnë rrugë të tjera për t'u larguar nga fshati. Prandaj edhe një herë i bëj thirrje Bashkisë së Kolonjës të vijë të ulet me ta, të bashkëbisedojë me ta dhe të krijojë atyre mundësinë për t'i shfrytëzuar këto toka dhe jo privatit. Ka toka të tjera që kjo bashki mund t'i shfrytëzojë për të përdorur për uh, fotovoltaikë, por këto toka nuk do të duhet t'ju merren këtyre banorëve sepse ata kanë të lidhur jetën e tyre, jetën e familjeve të tyre, ekonominë e familjeve të tyre pikërisht me këto kullota. Faleminderit. Pata, pata, pata një problem në stari ishte në Kularie shqiptar në Majtë Gramozit, dhe i vajti këtu Kalaria, Kularia, e i dhe më amani dhe, i thoshin të lirë, Firma ime jeta jone. Nuk na jep me qira. E përsori bre, me shku mbaroi. Aman se ishte partia atje. Do të jetë kënaqësi se do marrë do marrë do marrë Do të bëni ajo që të na intervistoni këtë punë. Nuk ka kolonja që në kaqet të në molla s'ka qenë. Ambari, ambari, Selenik, Kina, Bashkim, bashkim. I shërben të tjerë. Një muaj që më shërben. Do vazhdoj gjatë. Do ju uroj juve suksesin. Atëherë na kjo për ne, ne për ju. Ti ti vesh në bashki ti kërkosh me qira. Veni hajtë. Po të shtikë në pa ama Pesë metro rrugë nuk është tonë, kryetari i bashkisë apo të tjerë. Po jo më unë të them, po të them që Tarifa. Po paguaj, unë paguaj 60.000 lekë për muaj unë. Po tani më më kujtuat edhe një gjë tjetër. Unë pensioni që Ma kujtoj që do të pija. Ti më mirë që Ore Malini, sigurini se po bëjnë plan, hajde vrejnë se po bëjnë plan. Shko ti vinë ata. Vinë e kthehen. Nuk do ndalohet asnjëherë. Rama ik. Rama mos ta pash bojnë, por e jo. Po të kishin kryefamiljar hajdut. Edhe të pjellit hajdut o bërë, bre. Ska, ai është hajdut, hajdut i bëri bashkiak këtë. Na pej kafe, qytetar bashkie. Ose atë shahet, person të gjitha ashtu. Dhe vetë e nisën në pak. Unë vijen ministri shuri vati ministri. Ne nuk vim Ne nuk vim. Ç'do më vjen? Pjesa këtu, unë mas me intereson. Por e këto jetë të djali, këto jetë djali, këto jetë djali. E unë, se sa herë të vini këtu, më kini këtu, moj. Nuk i kje lashë edhe nuk do t'i mbyll preta se. Kam qenë, po kam qenë me lu. Shikoni për ata që më jemi Duket e në rrugë.